Historinë tënde me Albanin e njohim mirë këtu në Shqipëri. Po. E njohim shumë mirë sepse jeni çift simpatik, jeni në qendër vëmendjes, jeni shumë të ndjekur nga ne. Kalojm këto foto me Alban Skënderin. Skëndera, dhe unë do doja na thuash sot në një gjë që s'e ke thënë asnjëherë ti për këtë lidhje. Asnjëherë, shumë e vështirë. Do një gjë që e thua sot për herë të parë. Është vështirë të them gjëra për herë të parë, se kemi folur shumë, në fakt. Kjo puthje, i afrohet puthjeve të para si puthje? Në fakt, vitet e para kanë qenë këto. Mbaj mend madje atë mbrëmje Albani, pim një kafe bashkë, sepse Albani do të nisë për në aeroport të kthej për në Shqipëri, se kishin një koncert, ishin në Gjermani. Kjo foto është në Gjermani, ja? Po, edhe në atë mbrëmje Albani, do mishaj e fas, kur Albani vazhdimisht merte avionin, vinte në Gjermani, vinte kthej në Shqipëri, apo në Kosovë. Shumë aktivitet këtu, shumë intensiv. Shumë aktivitet, shumë. Qa viti është kjo, qa viti është, në? U se mbaj më në duke... shumë. Kjo du tjetë diku... 2000... Zot, para 10 vitesh, diku? 2006-2007 mund tjetë. Jo, a qërë. Du tjetë diku 2010, 2011, në base. Po duket shumë i vogël Albani këtu. Po. Duket e Albani top festeve tonë këtu. Po. Jo, apo në base këtë ti të drejtë, duket së duke më kajma. Kanë kaluar shumë vite. Albani është i qikë dhe joni, më saro. Kje shumë të drejtë, po. Jo, në fakt, ju i referoj një flokëve, shikoj një flokët dhe bëni direkt lidhjen se cili vit mund të këtë qenë. Kanë kaluar shumë vite, kjo është ideja, por kanë qenë fillime, do më thonë, në base një vitet e para. Kur them ndonjë gjë që nuk di publiku, ndonjë gjë që, edhe një sekret që, se këtë thënë gjëkundi, po që me kalimin e kohës dhe mund të thuhet, kupton, nga to 5 sekret e fashët e va të rëgueshme. Sot. Që i referohet lidhjes, a? Nuk di, nuk më vjen të një për momenti, nuk e di. Po mi, ti e ke të rëguar gjëkundi, na e të rëgohë puthin e parë dhe njerë, është shumë e vërtet. Kemi shumë nevoj për dashuri. Puthjen e parë, tani se di, ka qenë shumë në fillime tona, dhe më të kurimi takuar, kemi qenë, kur mëftoj Albani për një darkë bashkë, dhe më të kishim disa kohë që njëheshim, dhe aty dhe më të ndodhi, se tani. Kushe piketoj kë? Kushe, gjithmonë një qështë. Ta shi, normalisht që Albani. Ka një qështu, po ti... Normalisht që Albani ishte, ishte pak më i gutim shumë. Si se në një mekanizmi jotë që a i ta bënde këta hapë? Jo, Albani ishte më i vendosur. Unë isha pak më e turpshme, në të kohë.